Jemi rikthyer, shumë diskutime ka edhe gjatë kohës publicitetit. Jo Fjell Koço, shumë shkurt, të lutem, më përmblidh, dhe tani do ta jap fjalën vetëm ty të gjitha ato që kishe përgatitur dhe që sipas te e thon diçka në gjithë këtë epokë ku misteret po zbardhen. Po, nga që po nxitojmë nuk i themi të gjitha, por ky emision Felbin. Do të shtronte disa pyetje. E para, a ka baza e lidhen në top? Shu, do më thëmë bëtë pytja. Qfar është Area 51? Qfar është baza 51? Zona 51? Qfar është Dulce? A ka tunele të cilët ka një teknologji militare shumë të zhvilluar midis specieve aliene dhe njerëzve së bashku? Pse nuk bëhen publike? Sepse këto janë pjesë e shërbimeve sekrete. Ekzistojnë shërbime njësi të shërbimeve sekrete që merren vetëm me teknologjinë aliene, që kanë kontakte me specet aliene dhe që sektor më vete dhe nuk i thuen publikut. Po bëhen publike gjërat pak nga pak, Zoti Koço, me çfarë kemi parë gjatë muajve të fundit dhe do të shkojmë drejt të paktën atyre që ju besoni, drejt zbulimit edhe pranimit të tyre? Po, pa tjetër, si që thash, alienët janë tek ne, janë politikan, janë artist filmi, janë artist filmi në sektorët, po ju them sektorët. Edhe janë specie nga përtryshmet. Ka dhe imortal, njërës të pavdekshëm që kanë që nga perandoria e Romës, kanë që nga mesjeta, se folëm për shkurtimin e telomereve, po do shte profesori, por profesori ka shumë gjëra që ka mundësi t'i njohë, të imsoj, përveç asaj të fizikës kuantike, apo do doja t'i thoja qaj njësimet paraboliket mekanikës kuantike, sepse baza e kësajt... E vështirësove shumë tani.